Mirë, tani mi presim edhe profesorin, do të flasim për 5 fjalë të gjuhës shqipe. Është një takim i ditës së mërkurë që profesori asnjëherë nuk e humbet. E mirë presim atë tani këtu në studio. Do doja ta të fusnim me njëherë profesorin që pastaj ndoshta t'i japim fotot e ditës si mendon. Okej, okay, unë jam dakord. Je dakord me mua? Jam dakord me ty. Okej, okay, atëherë fusim profesorin në studio. S'ka ndonjë gjë të keqe le ty profesori sepse në fund fundit është pjesë e programit tonë dhe di shumë mirë dhe hyn dhe del në këtë studio si në shtëpinë e tij. Sepse nuk mund mungonim, keni 5 fjalë, është dita e mërkurë sot dhe dita e mërkurë është gjithmonë dita e profesorit. Mirëmëngjes profesor. Mirëmëngjes. Është takimi, është takimi i parë i ditës i këtij viti në fakt tani që po mendoj. Po, si mi takuar. Po, e vërtet. Atëherë një qoftë një vit i mbar profesor për ju. Ne edhe ju një vit shumë të mbar. Ju uroj më të mirën. Profesor gjithmonë vjen me 5 fjalë të gjuhës shqipe këtu, të cilat ai ka vënë re se rrezikohen nga fjalë të huaj, le të shikojmë se çfarë na ka sjell për sot. Gjithmonë jemi edhe ne nuk i dim këto fjalë paraprakisht, realisht. Po, mirë që ti mësojmë bashkë me gjithë gati për të mësuar se cilat janë fjalët e që ka përzitur profesorit për këtë. Dëgjojmë shpesh të flitet për zona urbane. Zona urbane. Po. Fjala shqipe që i përkon fjalës huaj urbane, urban urbane është qytetës, e ka dhe fjalori. Pra zona qytetëse. Do ishte shumë bukur, po sa është mësuar vesh. Ky është problemi. As syri. Po jo, ditë që mund përdoret nga gazetarët dhe kryesisht, sidomos dhe veçanërisht nga deputetët, majtës djathtas qëndër poshtë lartë, atëherë do mësohet veshi dhe syri, atyre që përdorin në mënyrë të panevojshme fjalën urban në vend të fjalës qytetës, si mbi emër, por jo si emër. I hipa urbanit. Po, në të rrasë flasim për një autobus. Autobusit. Po, por, po në, për situash antonimin e urbanit, apo qytetësit po, rurali? Po, rural është zona fshatare. Po, zona fshatare. Një zonë fshati, sot fshatare është, për sa është mësuar veshi, gjithçka është tek veshi dhe tek syri. Kur në mësohet, pastaj nuk e mezi e që më dorë nga këto fjallë, të shëndërin fjallë tjetër më shdrëvjetët, ndoshta ose më shqip. Kështu që, qytetëse për të zënësuar urbane. Shumir. Për si mbi emër. Kurse si emër, kemi që në autobus. Autobus. Ma dhe francezët që kanë dy terma, autocar, për autobusin ndër qytetës, dhe autobus për autobusin e mirëfit, thonë tani nuk i dalojme, thonë autobus, autobus. Që që ne kishim fjallën pëse duhet themi urban. Shumë, pra kishte e para. Fjalla e dytë është fjalla miliard. 1 miliard, 2 miliard, 3 miliard. Jepen shqipe me miliard. Tani kam dëgjuar bilion është në shtetet bashkuara të Amerikës. Është në anglisht. Është në gjuhën anglosakson, në anglo-amerikane. Bilion. Ma di një më ka për veshja syri një trilion. Ju drejtova internetin, ju drejtova sidomos fjalorve. Dhe mora vesh që diçka që e kisha ruar në matematik, 1 bilion ose 1 trilion është 1000 miliard. Shkoj ka dhe fjalori gjuhë shqipe. Kurse e njëta gjë për bilion. Është e çuditshme se trilion bilion, po sipas fjalorit do thotë 1000 miliard. Unë e dija për bilion që ishte 1 miliard. Kemi fjalën miliard këtu në Shqipëri, pse duhet di një tjetër që ta përzër këtë? Është e njëjta gjë, histori e vjetër me eveniment dhe event. Që vigjal te uja Serici në një karikator. Po. Krer. Është vërtet në Shqip. Ne këtë hasim, ndoshta edhe sepse të gjithë po përkthejnë tani dhe hasin këto shifrat në internet dhe i bien shkurton në milion bilion edhe million billion, por miliard është përkthimi i sakt i numrit bilion. Se ne ndjekim sistemin metrik. Çfarë? E një të gjë me, që thashe në kaluar, më duket me presjen, pash një, për përsëris, një mi, vetëm për një mi lek, lekë, një mi me, njësh me presjek, do thot një lek. E sak. Po pra. E thame në kaluar. Logik, po. Ka shëgohë që i kam korrigjuar disa njerës për të milion, miliard bilionin, dhe më ka thënë, e më mirë se dhjetë se për që bëjtë fjallë, më kanë kundështonë, nuk kanë pranuar asë kritikën, sepse, me gjithë, në asin liber matematike, në Shqip, nuk do të gjeni fjallën bilion, sepse themi miliard. Miliard, shumë, ja kjo du ishe faksuar. Atere, këthemi... Dakor, tek jemi tek e treta. Tek e treta është fjalla themelor. Digjëm, themelor, bazik, diçka bazike. Po. Unë e kuptoj që term teknik në fushën e kimis, si term teknik në fushën e kimis, thuhet bazik, si antonim të acid, një mjedis në stomak
ai ka stomaku, e ka stomakun e ka bazik, e ka pH. pH, pH. Dhe dalim të termit që vjen më tej, pH. Alfabeti ynë është pH, e thot. Si ABCD, ose një CV, curriculum vitae, në latinisht. Duhet thënë pH. Çfarë fitojmë ne duke thënë pH? pH-ja, pH-i. Nuk e di, mua më shumë dhe kemis pH-i kanë thënë gjithmonë ato. Pa, pa, pa. Pa, pra, dhe se pas asi shansë për të të ndryshme. Dhe fjallë e fundit, më se më satë, germa e fundit, shkronjë e fundit, këja. Ka nevoj, kur ke rrjedhje gjaku, duhet më piksur pak gjaku, të japin vitamin kappa, thonë. Kappa nga alfabeti italian. Kappa, kappa. Vitamina K është me thjeshtë. Mirë, vërtet, në fakt sidomos kur janë pastaj edhe këto terma të mjekësor që janë vështirë për gjetur fjalën e përshtatshme, sepse megjithatë, po, është shumë mësuar dhe veshje, edhe mjekët vetë varet kujt i drejtohesh, nëse mjekët në një konferencë shkencore ose simpozium, flasin për pH-n, le thon pH ose për virusi i hepatitit B, po ku je me një publik të gjerë, që do një këshill konkret ta kuptojë mirë. Nuk kushton gjë, thonë verdhëza dhe pastaj mund ta personi. Po pH-i vetë si fjalë është, kam përshtypjen, domethënë shqiptimi këtyre gërmave në një alfabet tjetër. Po është itali, pH ka? Jo, nuk e di, është marrë duhet të marrë nga frëngjishtja. Si do të ishte? Ash është frëngjisht. Ash është frëngjisht. Atëherë është frëngjisht. pH-i thonë. Okay. Ndoshta në përmjet një gjuhë tjetër, ndoshta edhe italianët vetë thonë, nuk e di si thonë italianët vetë, pH, nuk e di. Sa kujton ato reklamat e Johnson 5.5. Shumë faleminderit, profesor. Shumë sakt dhe bukur për të filluar ashtu si duhet. Unë ju falenderoj shumë për pjesën që bëni ju dhe si rrjet televiziv për të mbrojtur gjuhën shqipe, sepse është kohë e vështirë për gjuhët. Me rrezatim të vogël. Po që mi sa gjuhë të mëdha gjuhë të vogël, gjithë gjuhët janë të mëdha se. Ashtu është. Pra, lejojnë folësit të komunikojë. Puna është e komunikimit. Profesor, me që je këtu, vetëm një fjali për, se unë hasë edhe këtë gjënë që me thënë të redhë më hajë shtrurin, mos të ashtë. Shikoj shumë njerëz që shpërndanë për internet këto shqipja, një nga gjuhët indo-evropiane, është e vërtet, natyrisht, pjesë e kësaj gjuhë, po ndërkohë që shkruajnë atë mesazhin e vet të kësaj gjuhët lash indo-evropiane, bën gjithë gabimin. Atë do të nuk arrin ta shkruajnë atë, sakt, por ndërkohë që i bin gjoksit pikërisht për gjuhën. Apo kjo është histori e vjetër sepse kujtojnë që kur di të flasësh një gjuhë, automatikisht e di edhe ta shkruash. Jo. Do të shkosh në shkollë. Se nëse e ndryshe e analfabet ose gjysmë analfabet. Kjo është më e rëndësishme, gjysmë analfabet, se kujton se është gjysmë i ditur. Mund të bësh shpërndarje në Facebook ashtu. Shumë faleminderit. Edmond Tupia, profesor Edmond Tupia me ne çdo të mërkurë në zotrin në rubrikën 5 fjalë për të folur për gjuhën shqipe. Ne do të shikojmë disa prej fotove që vijnë nga disa prej agjencive kryesore në botë dhe kthehemi shumë shpejt pasaj me Pastaj kemi do të flasim për vjetorin, për 67 vjetorin e krijimit të teatrit, Aleksander Mosiu në Durrës, do të bëjmë lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren tonë dhe me protagonist pikërisht asaj skene të atij teatri.